Dele shikues të dashur, thash në studio kam mikun tim, një djalosh të mrekullueshëm, si shtem unë, shpesher çdo nan kish me pas qef me pas djalë të tillë, por ndërkohë që ai është edhe përfaqësuesi ynë nga komuna jo, nuk dua të them nga qyteti ynë, në parlamentin e Kosovës, është deputeti pikrisht i kuvendit Kosovës dhe kandidati nga Lëvizja Vetëvendosje Visar Korenica, këtu me mund në studio. Visar, mirë se erdhe, për pak me të serdhe, për pak me të thonë viski, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se gjithë e mojtë. Si je, para prakisht po du me të pytë qush je, dhe jetë sepse angazhimet e te për të kuvendi, elektorati, komunat, të gjithë ka nevoj për ty, qofte edhe për 2 minuta kohë që ti kushtosh. Po, ashtu është, gjithë të ditë kërë kemë kontakte me njerëz, ka lishmëria shumë e madha njerëzve për ndryshim që të ditë tonë, edhe nevoje njëtë në kohë. Jemi prej komunave ma pak të zhvillume, konkretisht në Kosovë, dhe i duhet një frymë, një menajment të ri komunave. Në anën tjetër, kur po krasojmë edhe aktivitetet që kemi në nivel të qeverisë, po edhe këto po mundemi me imri, ndërkohë sepse është nevoja imediate për transformim qytetit tonë për një zhvillim të cilin e presim komunë. Pa, kamit mëngjesit unë, po i preki vetëm pikat kryesore, dhe me thënë me të cilat ju po dilni para elektoratit, ndërkohë që është një emision i veçantë pak më i zgjeruar rreth programit në kuadër të gjurmë të cilin besoj edhe ta realizojmë. Dega e Lëvizjes Vetëvendosjen Rauvec është gati të gjitha, dhe me thënë, pregatitjet për të realizuar sa do pak me atë sa është e mundur në këto kushte me cilat jetojmë fushatën për zgjedhjet e 17-torit. Po, ne veç se balafaquen qytetarët e komunës sonë. Dhe po ashtu si grup dhe organizat jemi të pregatitur që edhe në ditët në vijim të plotësojmë, të konkretizojmë planin që i kemi në kuadrë të fushatës, që veç me jemi në pjesën zyrtare. Një pjesë programin të kemi shpallos, dita ditës po shpallosim edhe pjesë tjera, cilat janë pjesë e një ndryshimi ose transformimit nevojshëm të qytetit tonë. Aktivitetet janë të shumë të gjatë ditës që i krymë, pritet janë shumë në grotët të qytetarëve dhe gatishmëria e ty në shumë e madhe për ndryshimin e qytetit tonë. Kërpër kush janë shqetsimet e tyre, qëfar kërkojnë ata realisht prej te? Ndërkohë që një numërit, mos them, 199%, po ti e ajo dritë në fund të tuneli, sepse je përfaqësuesi ynë edhe në parlamentin e Kosovës, po tash edhe në garë për të marrin e komunës. Çfarë duan? Tash nëse krahasojmë dy nivele, në nivelin qendror, kam parë nevojën shumë të madhe të një deputeti të jetë në kontakt drejt me qytetarët. Me popullin. Kryesisht kam qenë në pjesën aktive kur është folë në një masë shumë të madhe për bujqësin, sepse ishte koha e subvencioneve dhe kam pa aty se sa është e nevojshme me qenë kontakt drejt për drejt me popullin tënë. Sepse nga aji po rjedh, nga aji po merë besim dhe normalisht që duhet t'i kthehesh aty për dhenë përgjegjësi për cilën edhe e thirë. Në të njëjtën kohë po shoh që nevoja më e madhe e njerëzve është komunikimi me ta. Sepse nuk e kanë gjetë hapësirën e duhur për brengat që i kanë, ndërsa brengat janë të shumë të mbaje. Tu fillu prej më të pabarazis në nivel lokal, edhe pastaj edhe në atë qëndror që është trashëgu mbi 2-4. Me gjitha të, gatishmëria, shprej e vullnetit të qytetarëve tanë për ndryshim është jashtë zakonisht e madhe. Mjafton një komunikim i sinqert me ta të shohësh se sa pak angazhim duhet dhe sa pak vullnet duhet që t'jesh afër ndryshimit që ata e presin në vendin tonë. Sepse nëse shkojmë në të gjitha segmentet e ndryshmit të shoqënisë, shohim që çdo kund kemi brenga cilat munden mu menaxhu edhe munden me qenë pjesë e ndryshimit pozitiv në vendin tonë. Nuk i kam hy garës për më marrë me kritikat për ato ose ankesat që kanë ndodhur deri sot. Ka që ka qenë kapaciteti i këti menaxhment ose i kësaj qeverisë lokale. Ne dojmë i vazhdu punë të aty ku kanë metë. Mirë, dojmë falë për ndërprerje, a kanë punu keq, apo kanë punu pak? Do me thënë, po flasim për qeverin e tanishme dhe qeverit e tjera lokale. Po, këta shojnë në dyja. Këta
ata shojnë dyja njëra me tjetrën. Aty ku kanë fillu punët, nuk kanë përfundu, kanë metë punët në gjys, ose duhet të intervenojnë për së dytë për shkak të cilësisë së dobët të punimeve që janë kryer. Kurse në anën tjetër, a ka punu, a janë kryer punë shumë, faktet në teren flasin ndryshe. Aty ku kemi shku, kemi gjetë paknaqësi të jashtëzakonshme të qytetarëve. Nuk them se asgjë nuk është punu, sepse u tipet besimi pa tjetër që një përgjësi pjesës tonë duhesh me delegu, po ajo nuk mjaftan. Sepse në kryet komunës je në kryet të shërbimit të përqytarët e tu. Një kryetar komune duhet të shërbejme për ullësi më të madhe të mundshme për me ndryshu jetën e qytetarëve tanë, sepse nevoja për ndryshim është jashtëzakonisht e madhe. Pa tjetër, në diku 60.000 shifrat, do më thënë banor dhe lokalitetet diku 40 shatra, ka shumë nevoj, mirë po, ku do tjetë fokusi i Visadit si kryetari komunës Rauvecit dhe vetë, të themi, kabinetin qeveritar tuaj? Për disë që jemi tre bujësore, një përkushtim të madhë të bëjmë aty, natyrisht që prioritet tjetër do t'jenë gratë dhe rini. Të janë tre segmente për cilat ne do të angazhojmë fuqishëm që të ngrisim në nivel tjetër. Tu mos përjashtu edhe pjesën tjetër të kujdesit për ambientin tonë ku ne jetojmë. Sepse një Rauvec që njetë për bujësi duhet tjetë edhe një Rauvec i gjelbërt, që të thot tjetër një Rauvec i pastër, një Rauvec ku mundemi me i përdorë ose me i shfrizur të gjithat hapësira publike. Nëse shofim momentalisht ose konkretisht, rrugë tona janë shumë pak të shfrizurshme nga shtresat e ndryshme. Pra nuk mund është me dalë me një karocë invalidore, nuk mund është me përdorë bicikletë në për rrugë, trotuaret janë jashtë të standardit, parkingjet të pamjaftushme, është një kaos i madhë në i kryumë në qytetë. Në anën tjetër të bujqësia, nevoja imediate është ndërhyrja për mi mbrojt tokat bujqësore. Ku kemi shku, kemi pa që përshka këtë nivellit që të mirë të investimeve në pjesën e kanaleve të ujrave atmosferikë, të cilat përzirën me ujrat e zeza, vërshohen fushat të tana dhe ato nuk mundën mu përdo. Sa dhe kemi taku edhe bujqit me lotë të thotë që 20 hektar nuk të mirë, nuk me mi punu shkaku që sistemi i kanalizimit i ka mbulu dhe ndodhë me marë tok me qera për me pjetu. Pra nevoja imediate është trimi i ujitjes për tokër bujqësore, mi mbrojt ato nga vërshime, sepse ka mundësi të mbrojnë ato. Po ashtu edhe ndimes në krimin e kooperativëve bujqësore, që kanë të kuptojnë që krimin e trektarëve që miren me trektin e prodhimeve bujqësore për punimin e tyne, sepse në Evropë nevoja është shumë e madhe për produktet bujqësore. Nivelli deficitar është afër 14 miliard euro. Pra ne po të shumë fishonim, apo 10 fishonim, ose edhe 20 fishonim produktet tonë e bujqësore, të gjitha mund të shiten në Evropë, pa palen asgjë. Po vetëm është nevoja një qasë drejt nevojave të bujkut. Bujku e do vetëm një kërkesë. Dhe ajo është mos më marë me shqitjën e produktet. Më marë vetëm me shtimin e si përfaqeve produktet. Shteti, qeverit lokale e në ta që sigurojnë mekanizma që produktet e tyne të sigurohen të bdjen dhe të shqitjen nga trektarët, të shqitjen nga trektarët që miren nga ato produktet. Kurse nga ana tjetër për gratë, kemi planifiku që për mes granteve të ndryshme, grantë ndërmarëse të stimulojmë, në anën tjetër studentët që janë të kënë përparësi dhe të mbulojmë studimet të tyne, me kuptohet me bursa, mund bursat plota, kurse shumë fishimin e bursave për ata vajza për drejtimet që janë deficitare. Ne edhim që zlojë dyta grantë Rauvec, miret me artë disanate. Të gjitha punimet në Kosovë dhe jashtë Kosovës, blihen nga punë që bëjnë gratë tona, edhe pëse nuk është bonim marketing i tjo, sepse ata punojnë në shtëpi, përcjedhin me autobus dhe rritë e vendi i caktum dhe kështu përfundon një shërbim i tjene. Po të kishëm i organizim pak matë mirë, ne mund bëjnë edhe një orar pune për këta gra. Mund krejojmë një ambient ose një hapsir të dedikume, kur do të financojmë makinerit për qepje, ato do të kishëm një orar të caktum nga ora 8 në ora 4, sepse ne edhim në qëfar orë punojnë. Të i pasë edhe fmit afer vetës, krejojnë pengesat për ushtrimin e ati zanati në anën tjetër edhe, përshka këtë kapacitet vogël qerdëve, detyruan të imbajnë dhe të qëndrojnë në shtëpit, kujdesin për ta.
Edhe pra, kjo do të ndimonte edhe turizmin, mendoj. Kjo do të ndimonte turizmin, promovimin e punëve që bëjnë gratë. Patjetër. E në anën tjetër, përmes sheshit qendror, kemi bën një ri dizajnim, një ri projektim që me u ofru dyqanet që gratë që miren me tregti edhe me tregtin e kësaj fushë me pas një hapësirë kur ti tregtoj. Mm-hmm. Pra, mos tjetë ajo vetëm një dërgesë në vendin ose destinacionin në fundit, përmes autobusave, po të vinë blerësit në qytet, ku do të mundësonim që... Si një depo mbledhëse. Ku do të mundësonim që ata që vinë qytet përveç që do të blinin produktet nga qepja që bëjnë gratë tona, blinë edhe tregtojnë ose të hargjojnë një kohë tjetër në qytetin tonë. Kurse për të rritë, mos vëmë përmes, përse shumë e rëndësi, a ne e tëmë në një kohë digitale, edhe në komuna jonë, ka një rinit jashtëzakonshme, shumë të përgatitur me këtë industri. Do të krijojmë një hapësirë të veçantë, ku të rritë ndërmarrëse që kanë shpirt ndërmarrësie, të kenë hapësirë pune dhe të krijojnë shërbime që mund të punohen në ato hapësira dhe të shiten jashtë vendit ose edhe brenda vendit. Kjo mund të arrihet kur të bëjmë sistemin e shkollimit në mënyrë që klasët e para, turnis nga klasët e para, të vendosim vetën e kodimit, pra të programimit. Krijojmë gjenerata të reja në këtë fushë, sepse është koha e digitalizimit dhe nevoja është jashtëzakonisht e madhe që neve t'ju krijojmë hapësirë të reja vetëm në këtë. Fakti një reportazhi që kemi parë ku një vajzë e cila kishte të kryer e gris diplomën apo gjërat të tida. Për mulit me këto shtrove edhe qitën në pa, ai moment, ai rast i grisës se një diplome, është këthim mrapa të një vajze ose të një djali në ëndrën e saj për zhvillimin personal. Dhe gudhimi që ka marrë ajo vajzë, ka shpërfaq të vërtetën e hidhur për një menaxhim jo cilësor në shoqërinë tonë. Dhe çka do thotë kjo? Nuk është rasti vetëm. Është guximi vetëm. Jo ndoshta jo ndër të vetmit. Ka pasur edhe disa raste tjera që janë publikuar nëpër internet, por nuk kanë dalë në intervista kështu me televizionin. Po megjithatë është e dhimbshme. Pa këto duhet të ndryshojmë për me pas shoqërinë në zhvillim të bardhë. Ston ajo pyetje në rast se do jeni në balotazh, keni këto të themi hesape, marveshje, parazgjedhore, apo si i thonë, koalicionet parazgjedhore, keni afërsi, apo edhe anashkalime, apo vijet e kuqe me ndonjë subjekt, si qëndroni? Mëllesh vijet e kuqe, gjdoherë janë për ata subjekte politike të cilat nuk e dojnë shtetin tonë, nuk e dojnë vendin. Nuk ka marveshje para prake, jemi duke komuniku në vazhdimësi me qytetarët tanë, për të cilëve kërkojmë mbështetjen tonë, sepse nevoja është shumë e madhe që vendi ynë të frimoj lirëshëm. Të kthejmë shpresën qytetarëve se mundet dhe mundemi me qenë të drejtë dhe të barabartë në udhëheqjen komunale. Pra nuk ka marveshje politike para prake dhe jemi duke punu që qeverisjen të bëjmë me qytetarë, ashtu që kemi edhe sloganin. Pra ne mund të kemë sukses në komunën tonë, veç nëse dëgjojmë brengat e qytetarëve tanë, veç nëse marim pjesë drejt për drejt në kërkesat dhe atë çfarë ata atyrojnë në vojtë. Sepse ne jemi të thyrur në publik për të shërbyer atyre. Nuk jemi të thyrur për të mbyllë telefonin, nuk jemi të thyrur për mi mbyllë zyrët. Pra jemi aty për të shërbyer atyre dhe vetëm atyre për çdo nevojë që kanë. E dim që kërkesat janë të mëdha, por nëse i trajtojmë të gjitha, do t'i krijojmë të gjitha. Pa. Nëse mbyllim derën, nëse e lëmë problemin me ndodhë, me rjedhë, ai kur nuk ndërpritet. Do të miremi me secilin problem. Mësove dhe nuk mundem pa e bërë këtë pyetje, kërkesat janë të mëdha, mirë, por për këta 6 muaj, a ka mundur të bëhet më shumë? Në nivel të qeverisë. Në nivelin qendror, po flas. Çdo herë mundësia është e madhe. Mundësia është e madhe. Për bërë sa më mirë e sa më shumë. Ajo që ka bërë në nivel qendror qeveria është spari me ndalë të keqen. Ne e kemi pa si kanë shku privatizimet. Ne e kemi pa se si janë truku grantet dhe subvencionet në nivel ministror. I kemi 26 zyrtarë të bërgosur për shkak që janë keqë përdor miliona euro, të cilët janë pagu nga taksa pagusit tanë. E cilët tashmë kanë mi u kësy
atyne që me të vërtet e meritojnë. 20 milion euro janë pagu më shumë këtë vit në sektorin e bujqësisë. Se sa çdo vit tjetër që është bërë deri sot. Po flas vetëm për një sektor. Po e marrë vetëm një shembull dhe është më rëndësi për shikuesit me ditë. Procesi i homologimit që është ndalë, zhvatja tipike e mendësisë politike që është thutë heqë deri 20 këto 20 vitet e fundit, tregon se sa është sa ka qenë i kapur me të vërtet sistemi politik kriminal në Kosovë. Kur është marrë vendimi në komision, është dërguar dokumenti në zyrën e parë për vërtetim dhe për sjellje në zyrën tjetër të kuvendit. Një javë është marrë në sirtar. Për shkak të angazhimeve të shumta që komisionet kanë, nuk e kanë menduar që ajo është vetëm për sjellje. Derisa është dashur personi që punon në komision, që është kuadër, i angazhuar si asistent dhe këshilltar aty në atë komision për kacës, shkoj drejt për drejt zyre me pyet, a është tregu, a është për sjell? Ka vërtetuar që nuk është për sjell. Është vonu një javë. Pastaj edhe kur është për sjell në zyrën e kuvendit, edhe aty është vonu. Me qëllimin e vetëm që të pengoj zhvillimin e vendit. Me qëllimin e vetëm që të bëj dobi atyre të cilët e kanë zhvarë këtë vend. Po, pra, kjo është niveli më i ulët. Para me memorisë çka ka ndodhur në nivellet më të larta ku janë njerëz, ku kanë vendosur njerëzit më të fuqishëm të politikës. Gjithsesi në gjurmë, sepse s'kemi edhe shumë kohë, një mesazh të fundit, pse duhet bashkëqytetarët e mi dhe të tu me ta dhanë votën që në mandatin e ardhshëm ti të jesh i pari i angazhimi im politik nuk ka ndodhur tash. Ka një kohë që mirëm me politik dhe jetën publike. Mendoj që Rahovesi e ka një shansë të jashtëzakonshme me ndryshuar rrjedhën e vet të zhvillimit të qytetit. Dikur këtu është jetuar shumë mirë nga bujqësia, kurse sot është nivel i mirëshëm për arsye se qeverit kanë pas qëllime të tjera, për përfitime të tjera, për njerëzit cilët ata punojnë. Qëllimi kryesor është që sjellim qeverisje të barabartë për qytetarët sepse e meritojnë. Bujku i Rahovesit, fermieri i Rahovesit, qytetari i Rahovesit nuk miret me politikë. Ai miret me punët e tij. Ai zgjohet herët në augun më të hershëm të mëngjesit. I përgatit gjërat e veta, shkon në fushën e vet, punon me familjen e tij dhe kthehet në vonë natën kur perëndon dielli. Dhe ku ka kohë ai të mirëton? Ati i flen zemra, ati i flen mendja, kur në qeverisje ka njerës të mirë, besushëm, dhe cilët i trajtojnë gjithë qytetarë në njërë parabartë. Kjo ka qenë edhe njona për arsyreve shtesë që më kanë bo mu me garu këto zgjedhje për kryetarë komune, sepse besoj fuqishëm që me programin që kemi, me ideologjin e levizit politike që udheqet duhet jetë e tirë e barabartë dhe e drejtë, për gjithë, ka bëhat përgjatëshëm që me i hykë saj gara. Sepse nevoja e qytetit të në përshvedim është e madhe. Dhe knasia e kënaria ime është shumë e madhe, po të mipet mundësia që t'i shërbej. Supozojmë që e ke këtë mundësin, je më i votuari, premton, zoton, apo shofim e bëjmë? Se ka në gjithë këto terme, sa do të ngjajshme, ka edhe dallime, unë premtoj, unë zotohem dhe pastaj shofim e bëjmë si do rjedhin gjërës të nuk mbaret prej meje, mbaret nga fondi, nga bugjeti e gjitha gjërët e tjera. Për ato që ka unë mund të garantoj është që jam shumë i interesum që Rahovesin me e vendos në hartën e qyteteve të zhvillume në Kosovë. Dhe për ato që ka unë zotohem është që nuk do të ketë asniherë neglijencë, asnjëherë arrogancë, ndaj skujt, edhe ndaj tyre që janë sot punësum në komunë. Të e shërbyja ty në me përgushtim të plot, duke dhenë maksimumin për të arritur qëllimet dhe programet që kemi si Lëvizje Vendimtare dhe unë si kandidat i Lëvizjes për qytetin tim të zemrës. Unë mas pari të uroj shumë shëndet, do t'i nga gjitha të këqijet, dhe të shkoftë mbarë me këto zgjedhje,
Krejt pyetje në fund, në nivelin qendror keni qenë bindshëm më të votuarit. Pra po flas për zgjedhjet parlamentare. Do të jetë e njëjtë gjë edhe për lokalet që të gjitha komunat në Kosovë të jeni të parët ose i pari i dytë, si është fryma në tërë? Fryma është shumë mirë dhe është mirë që edhe komuna t'i pri vargonit të ndryshimit të 14 shkurtit, pra me 17 orë është mirë që qytetarët të votojnë lëvizjen vetëvendosje dhe kandidatët e saj. Sepse nuk ka shtet të zhvillum pa komuna të zhvillume. Në vërtetë. Pa. Faleminderit, Visar. Faleminderit shumë, Moris. Faleminderit për ty. Kënaqësi dhe nder për mu, po edhe për gjithë ne këtu në Radio Televizionin Alpse, televizioni i parë dhe i vetëm shqiptar në Skandinavi, ndërkohë që me transmitimin e programeve këtu në studio në Raovec, si shta edhe Visari, kryeqendra, jo vetëm e bujqësis, jo vetëm e rushit, po edhe shumë gjërave të tjera. Ne vazhdojmë me një pikë muzikore të përzgjedhur nga ana e teknikës e përzgjedhim Visarin, pastaj kthehemi për të njoftuar me motin në Alpse dhe për të parë se si do të jetë situata sipas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës këtu dhe në vendet të tjera të rajonit të Shkup, Tiranë e kështu me radhë. Qëndroni me ne.